Rritja e kursimeve këtë vit është ngadalësuar ndjeshëm në krahasim me dy vitet e mëparshme, nisur kjo nga kriza që ka prekur dhe vendin nga çmimet e larta. Nga statistikat e Bankës së Shqipërisë, totali i depozitimeve në fund të muajit korrik arritën në 1.24 trilion lekë, duke rënë me 0.04 nga muaji i mëparshëm. Nga 7 muajt e parë të këtij viti në 3 prej tyre, kursimet kanë pasur tendencë rënëse. Në krahasim me dhjetorin 2021, depozitat janë zjeruar me 1.9%, ku një vit më parë ndryshimi ishte me 4%. Depozitat në lekë kurrën me 0.3% në raport me muajin korrik, ku në raport me fillimin e vitit, kursimet në monedhë vendase janë zvogëluar me 1.8%. Rënja e kursimeve në lekë është një tregues indirekt se situata e krijuar në ekonomi nga çmimet e larta po shtrëngon buxhetet familjare dhe po detyron të shpenzojnë më shumë para për të jetuar. Me pagat dhe të ardhurat që kanë mbetur pothuajse në vend, kjo po u krijon atyre më pak mundësi për të kursyer. Në korrik inflacioni arriti në 7.5% duke shënuar nivelet më të larta të 20 viteve të fundit. Në të kundër depozitat në valutë vijojnë të kenë tendencë pozitive duke u rritur me 0.1% në korrik. Në raport me fundin e 2021-shit, kursimet në monedhë të huaj, që janë kryesisht në euro, janë zjeruar me 5%. Rritja është më e lartë pasi raporti nga Banka e Shqipërisë bëhet në lekë, ndërsa euro ka shënuar rënje të ndjeshme këtë vit ndaj monedhës vendase. Në fund të korrikut, depozitat në lekë përbonin 43.7% të totalit, nga 46% në të njëjtën periudhë të një viti më parë, duke treguar dominimin e kursimeve në monedhë të huaj në ekonominë vendase.